Takojmë përsëri së bashku në studion e lajmeve këtu në ABC News. Me mua në studio është ministrja e drejtësisë zonja Etilda Gjonaj. Mirë se erdhët zonja ministre. Kënaqësi që ju kemi në studio, e vlerësoj që gjetët kohën. Ne natyrisht do të flasim për paketën Anti-KÇK, por më parë do të ndjekim një material që ka të bëjë me një lajm dite, është Andon Mhilla i dënuar me burgim të përjetshëm, i cili ka ndruar jetë për shkak të disa komplikacioneve nga zemra. Familjarët e tij akuzojnë autoritetet për vrasje shtetërore. Ndjekim materialin, kthehemi në studio. Ka ndëruar jetë i dënuari me burgim të përjetshëm Andon Mhillaj, ish antar i bandës të Julian Sinanajt. Sipas burimeve të ABC News, mjekët dyshojnë se shkak i vdekjes ka qenë një arrest kardiak, ndërsa Mhillaj ndroi jetën rrugës për në spitalin e Burgut në Tiranë. Jashtë kameras edhe bashkëshortja e tij që jeton në Vlorë me 2 fëmijët e tyre, ponsa i vuante nga zemra, që përpara se të arrestohej. Familjarët e tij hedhin dyshime të forta kur thonë se 44 vjeçarin e vrau shteti, pasi nuk i është dhënë kohë ndihma mjekësore. Burime brenda burgut Peqinit pohojnë se prej 2 javësh në këtë burg nuk ka mjek, pasi drejtori ka pushuar dhe nuk i ka zvendësuar. Edhe disa të afërm që ndodheshin tek morgu në kryeqytet kanë thënë se Mhillaj vuante nga disa sëmundje dhe 2 javë më parë ka kaluar një parainfarkt, ndërsa avokati i tij qartëson se mjekoi edhe për çrregullime nervore. Ai ka pas me vete domethënë një trast me ilaçe që ishin antidepresant kryesisht, pasi pretendonte që ka pasur rrejnë tentativ vetë në rastin në burg gjatë kohës kur ka qenë domethënë që ka prerë damarët edhe ju dhanë ndihmën shpejt që shpëtoi. Avokati Edmond Dema ka sqaruar se tek problemet e tij shëndetësore ka ndikuar dhe pritja e gjatë për t'u gjykuar nga gjykata e lartë. Ne kemi pasur gjyqim në mes, në fakt, sepse kemi qenë me rekurs në gjykatën e lartë, për gati 3 vitesh po prisnim që të gjykohet çështja e tij, rekursi që ne kishim bërë, pasi gjatë gjithë kohës ai ka pretenduar për pafajësinë. Me thënë, shqetësimi i tij vetëm ka qenë ky, ndoshta koha e gjatë ka gjykuar, them unë që mund t'i ketë lodhur edhe mendjen edhe zemrën. Mhillaj është dënuar në vitin 2014 si antar i bandës të Sinanajt. Ai mbante rolin e sekserit të tij për kryerjen e vrasjeve me pagesë. Gjithashtu kryesonte edhe bandën e tritolit në Vlorë. Pas arrestimit të Julian Sinanajt në 2014, ky fundit bashkëpunoi me policinë dhe zbuloi skemat e krimeve dhe emrat e bashkëpunëtorëve, mes tyre edhe atë të Andon Mhillajt. Them në studio, keni një koment, një përgjigje? Familjarët dyshojnë që nuk i është dhënë ndihma e duhur. Është një situatë që në fakt edhe mua nuk më vjen mirë që ka ndodhur, sepse tek e fundit kemi të bëjmë me humbjen e jetës së një njeriu pavarësisht statusit të tij dhe fakti që ndodhej i dënuar në institucionin e Peqinit. Është një rast i cili jo vetëm po verifikohet, por nga ana tjetër ka filluar hetimet nga institucioni i prokurorisë, ku padyshim presim rezultatet e këtij hetimi dhe presim që përgjigjen finale për këtë vdekje ta japi prokuroria, padyshim me gjithë institucionet e tjera, siç është mjekësia ligjore, që do të kryejnë të gjitha procedurat për të kuptuar nga ka ardhur vdekja e personit. Pretendimi i avokatit që është mungesa e mjekut, pasi ju keni shkarkuar drejtorin e burgut të Peqinit për faktin që liroi një të dënuar për t'u mjekuar tek dentistin në Tiranë, mos gaboj për Dritan Dajtin, qëndron ky pretendim? Mund të qëndrojë? Në të gjitha rastet kur ka shkarkime, largime apo dhe dorëheqje të vetë stafeve civile dhe njëkohësisht policore, ato zëvendësohen nëpërmjet komandimeve të ndryshme. Dhe në fakt edhe në rastin e Peqinit, mjeku është një mjek part-time, i cili ushtron detyrën e tij duke ofruar shërbime shëndetësor në institucionin e Peqinit. Pra nuk rezulton që të ketë mungesë të ndihmës mjekësore, përkundrazi, pavarësisht edhe mangësive që ka vetë sistemi burgjeve përsa i përket mjekëve të specializuar kryesisht, apo stafit shëndetësor në përgjithësi, përsëri ne kemi marrë masat që nëpërmjet mjekëve part-time apo dhe stafit shëndetësor, të cilët janë infermier, qëndrojnë në kohë të plot 24 orë për të ofruar ndihmën mjekësore në të gjitha institucionet penitenciare. Prandaj ky nuk është një argument që mund të qëndrojë. Por unë nuk do doja të flisja përpara, pasi jam e bindur që prokuroria do ta hetojë shumë shpejt këtë çështje dhe për sa kohë që do i duhet të flasë dhe të nxjerrë përgjegjësitë nëse ka nga ana e prokurorisë, atëherë jemi të detyruar që të presim rezultatet e hetimit. Dakor, të flasim pak për paketën Anti-KÇK.
Çfarë pritshmërish keni dhe çfarë të dhënash keni që kjo paketë do t'jetë e frytshme? Paketa Anti-KÇK, si një akt normativ që u miratua ditën e premte nga qeveria, vjen si një angazhim për ta çuar në një nivel më të lartë luftën kundër krimit të organizuar, por jo vetëm në goditjen e subjekteve, por njëkohësisht ajo çfarë shumë e rëndësishme është pasuria e tyre. Pasi dihet edhe në vende të tjera të zhvilluara ku ka problematika të krimit të organizuar apo grupeve mafioze, siç është rasti i Italisë, aspekti kryesor që i kushtohet një vëmendje veçantë është pikërisht pasuria, se nëse grupeve kriminale ju cënon pasurinë e të cilën e kanë vendosur në mënyrë të palishme, atëherë kanë të vështirë për të vazhduar veprimtarinë e tyre kriminale. Dhe madje është një shprehje në të gjithë strukturat apo në të gjithë arenën ndërkombëtare kur diskutohet për luftën kundër krimit të organizuar, thuhet që parimi kryesor është ndiq parat. Dhe në momentin që ndjek parat, shkon edhe drejtohesh pikërisht tek këto subjekte të cilat kryejnë veprimtaritë e jashtëligjshme. Dhe ky akt normativ, ashtu siç thash, si një vullnet i qeverisë, por njëkohësisht edhe një angazhim më i koordinuar i të gjithë strukturave, do të rrisë presionin për luftën kundër krimit të organizuar nëpërmjet masave konkrete. Dhe nuk bëhet fjalë vetëm për masa pasurore, por ky akt normativ sjell për herë të parë edhe masa personale si masa parandaluese që do të merren ndaj të gjithë atyre subjekteve që kanë një dënim penal, apo janë në proces hetimi për vepra penale të krimit organizuar, të grupeve të strukturar kriminale, organizatave terroriste, apo dhe për vepra penale të tjera të cilat janë krime të rënda dhe kanë një rrezikshmëri të lartë. Dhe masa që do të merren janë si në aspektin personal, ashtu siç thash, masa parandaluese pasurore, por dhe masa parandaluese me karakter ekonomik. Dhe e shtrirë në të tre këto element, masat që do të marrin strukturat specifike, të cilat do të jenë gjithmonë të udhëhequr pikërisht nga standardet e parimet, por dhe masat që parashikon ky ligj, do të kenë mundësi ta çojnë edhe luftën kundër krimit të organizuar me rezultate konkrete në një nivel të ri. Megjithatë kontestohet. E nisim që nga fakti i një akti normativ, kisha ish ministrin e drejtësisë Sulimanjani në studio, i cili thotë bie ndesh me kushtetutën, nuk mund të jetë një akt normativ, sepse nuk kemi, ju lutem, nenin 101 në mënyrë që të jem më korekte në atë që them, në rast nevoje dhe urgjence Këshilli i Ministrave në përgjegjësinë e tij mund të nxjerrë akte normative që kanë fuqinë e ligjit për marrjen e masave të përkohshme. Nuk kemi rast nevoje dhe urgjence. Thotë zoti Manjani, se nëse do të kemi rast nevoje dhe urgjence, atëherë qeveria nuk ka bërë punën e saj, ka 7 vjet që s'lufton dot krimin dhe i duhet bëj një akt normativ të tillë. Janë vlerësuar të gjitha elementet nga qeveria. Ju lutem hiqeni që do ndjekim përgjigjen e zonjës ministre, po. Pra, janë vlerësuar të gjitha elementet e nenit 101 nga grupi punës, nga qeveria në momentin që u miratua ky ligj me akt normativ. Dhe jemi pikërisht në rastet e nevojës dhe emergjencës, sepse edhe në interpretime që gjykata kushtetuese ka dhënë, i njihet si një atribut i qeverisë në rastet kur evidenton se ka nevojë për të marrë disa masa për të rregulluar situata emergjente, të cilat do të ishte e pamundur që të priteshin me procedura, për të rregulluar me procedura të normale, të cilat kalojnë nëpërmjet parlamentit. Dhe kjo, në këtë aspekt, ky instrument të cilën qeveria e vuri në lëvizje për të miratuar pikërisht akti normativ për masat parandaluese në luftën kundër krimit të organizuar, ka të bëjë me nevojën dhe situatën në të cilën ne ndodhemi sot. Nëse ne kemi parasysh edhe rastet e fundit që kanë ndodhur edhe me lirimin e disa subjekteve kriminale, të cilët kanë pasur një rrezikshmëri të lartë, vendime gjyqësore të cilat janë konsideruar edhe në deklarata publike që unë kanë bërë, por edhe në aspektin e vlerësimit të lishmërisë së tyre, padyshim jo nga gjykatat e larta, është evidentuar që ka një shkelje dhe një mos respektim të kritereve ligjore, sidomos për subjekte kriminale me rrezikshmëri të lartë.
Të ndodhur në këtë proces të zbatimit të reformës në drejtësi, ku pa dyshim ndikon edhe procesi i vettingut, ku gjyqtar dhe prokuror po tentojnë që ta shfrytëzojnë këtë periudhë tranzitore, edhe për të pasi e dinë që nuk do ta kalojnë vettingun apo do japin dorëheqjen për të mos kaluar procesin e vettingut, tentojnë që të kryejnë me vendimet e tyre të japin mundësinë subjekte kriminale të lirohen. Dhe kjo nuk është një situatë normale, sepse ne kemi parë reagimet publike, kemi parë revoltat publike në kuadër të këtyre vendimeve që janë dhënë nga gjykatat, dhe nuk mund ta konsiderojmë kurrësesi që kjo është një situatë normale në të cilën gjykata apo prokuroria duhet të veprojë. Dhe në këtë rast nuk është se ne do të zëvendësojmë gjykatën dhe prokurorinë, por duke patur dhe duke vlerësuar që kjo është një situatë e jashtëzakonshme, ka nevojë për masa emergjente, duke parë disa subjekte kriminal që lirohen pavarësisht se janë të dënuar me burgim përjetshëm, është vlerësuar që masat pikërisht legislative duhet të jenë në një kohë më të shpejtë. Dhe kjo është arsyeja pse qeveria vendosi të veprojë nëpërmjet instrumentit që është akti normativ. Se mbas 7 vjetësh për shembull, 7 vjet e keni luftuar dot krimin apo 7 vjet keni dështuar për të luftuar krimin dhe detyroheni të bëni një akt normativ tani? Absolutisht nuk mund të themi që qeveria ka dështuar në luftën kundër krimit, edhe krimi në mënyrën e tij se si vepron ndryshon në format, bëhet më i sofistikuar, por nga ana tjetër periudha tranzitore në cilën po kalon reforma në drejtësi, ku gjyqtarët dhe prokurorët duhet të ishin aleat bashkëpunëtor në luftën kundër krimit të organizuar, kanë vepruar disa prej tyre, se nuk mund të themi të gjithë, pasi ka gjyqtarë prokuror të ndershëm në radhët e gjyqësorit dhe prokurorisë, kanë vepruar duke shkelur ligjin dhe duke sjell një pasiguri apo duke cënuar dhe sigurinë dhe rendin. Dhe kjo është arsyeja pse e përbën më emergjente këtë periudhë për të për të marrë disa masa në këtë luftë të përshkallëzuar nëpërmjet një akti normativ. Dakor, kritikët tuaj të këtij akti normativ dhe kritikët e qeverisë thonë që është një instrument selektiv. Do të godisni në mënyrë selektive. Pse? Sepse ata që shpëtojnë nga paketa Anti-KÇK amnistohen automatikisht. Mund të ketë njerëz me pasuri që ju nuk i kapni me anë të kësaj pakete, të cilët mund të amnistohen, dhe këta njerëz mund të jenë dhe të selektuar nga qeveria juaj në bazë të lidhjeve që mund të ketë dhe qeveria juaj me krimin. Ka dy element, zonja Milori, që unë do të ndalesha tek pyetja juaj. E para njerë, unë nuk mund thosha në mënyrë absolute që një qeveri e cila e lufton krimin organizuar me të gjitha mjetet dhe të gjitha masat, edhe me këto masat të jashtëzakonshme të përkohshme që po merren në këtë situatë, është e palogjikshme të thuhet që qeveria është e lidhur me krimin dhe kjo qeveri që pikërisht po lufton krimin. Dhe po lufton krimin me çdo kosto, duke parë në të gjitha masat, duke parë në të gjitha fushat, si në sistemin e burgjeve për cilën absolutisht Ministri i Drejtësisë si përgjegjës ka marrë gjitha masat dhe jemi përgjigjur në të gjitha format, mbase edhe më represive, duke marrë edhe kosto personale, luftës kundër krimit të organizuar i cili është në të dy aspektet, si brenda institucioneve, me të dënuarit që ndodhen aty, ashtu edhe jashtë. Dhe këtu e kam fjalën për zbatimin e regjimit 41 bis. Nga ana tjetër, fakti që ne po veprojmë nëpërmjet këtyre masave të jashtëzakonshme, kjo do të thotë që absolutisht, jo vetëm që nuk kemi të lidhur, por po e luftojmë në masën më ekstreme, me shumë kosto, krimin organizuar. Dhe nuk është një betejë lehtë, padyshim, ka vështirësitë e tij, por nuk mund të themi që është selektiv, përkundrazi, kjo është arsyeja pse ligji që në momentin që në dispozitat e para parashikon kush janë subjektet. Dhe pavarësisht se është një ligj i përkohshëm, me një afat deri në fund të vitit 2020, përcakton jo emrat, po përcakton të gjitha ato subjekte të cilët janë të dënuar dhe janë proces hetimi që kanë kryer apo janë hetim për një sër veprash penale me rrezikshmëri të lartë. Dhe në këtë rast nuk mund thuhet për selektim, por do të përfshihen të gjitha ato subjekte të cilat janë pjesë e ligjit. Sa subjekte mund të keni? Unë nuk mund të flas me shifra pasi padyshim kjo është një përgjegjësi e strukturave të policisë së ministrisë së brendshme.
ata tashmë me hyrje në fuqi të ligjit të akti normativ që ditën e shtunë kanë filluar nga përgatitjet, por edhe më përpara janë përgatitur me qëllim që operacioni forca e ligjit të filloj me njëherë nga zbatimi sa po të miratoj ligji, janë pikërisht ata të cilët po marrin informacion, kanë një informacion para prak, do të kryqëzojnë dhe do të identifikojnë të gjitha ato subjekte të cilat kanë problematika të tilla. Ju natyrisht që keni të dhëna që e keni bërë ligjin, ju keni të dhëna, ndoshta keni të dhëna dhe për bashkëpunim të organizatave kriminale këtu me ato jashtë vendit, të njerëzve që vuajnë dënim në burgjet këtu dhe me njerëz që vuajnë dënime në burgjet jashtë vendit, është ajo çështja e letërporosive gjithmonë, e shkëmbimit të informacioneve. Pra çfarë dhëna shkeni ju që bëni këtë ligj? Këto janë të dhëna që janë vlerësuar edhe nga strukturat e policisë dhe Ministrisë Brendshme, dhe padyshim duke e parë që ka një shqetësim dhe mosgoditja e subjekteve kriminale, sidomos tek pasuria apo tek veprimtaria tyre me karakter ekonomik, e ka bërë që të jetë e nevojshme zbatimi i këtij ligji dhe miratimi i këtij ligji. Por padyshim me shifra konkrete unë nuk mund të flas, sepse ato janë pjesë e strukturave policore që do të merren me zbatimin e ligjit. Dakor, përsëri skeptikët janë, për shembull, zoti Rama foli dhe tha është një formular që duhet plotësuar brenda 48 orëve dhe këta njerëz duhet na bindin se sa shumë kanë punuar për të vënë këtë pasuri. Në momentin më të parë që nuk e bëjnë këtë, patjetër që konfiskohet pasuria dhe në bazë të këtij akti normativ të kaluar tashmë. Skeptikët thonë që kjo është jo praktike, e pa zbatueshme dhe naive deri diku. Akti normativ për masat parandaluese është marrë si model nga ligji antimafia italian, i cili padyshim ka ngjashmëri me këtë paket me këtë projekt ligj, me këtë ligj që është miratuar, por duke patur parasysh që një pjesë e masave, sidomos ato me karakter personal, po dhe ato pasuror, dhe rastet emergjente që janë verifikimi për një kohë të caktuar dhe deklarimi nga vetë subjektet për një kohë të caktuar të pasurisë, të aseteve, të banesave dhe çdo lloj veprimtarie tjetër ekonomike, janë pjesë edhe të legjislacionit italian. Dhe rastet urgjente që janë parashikuar edhe në ligj, ku për 48 orë çdo subjekt kriminal që është subjekt i këtij ligji, jo çdo lloj subjekti, jo çdo qytetar, bëjmë fjalë vetëm për subjektet të këtij ligji, ku unë i përmenda pak më parë. Ata do të jenë të detyruar që në bazë të një informacioni, të cilët e kanë apo një dyshimi të bazuar mbi fakte, mbi element faktik, që ka policia, do të duhet të bëjnë deklarimin dhe të vërtetojnë që pasuria e tyre nuk është e palishme. Nëse pasuria e tyre, dhe ata nuk arrin dot të vërtetojnë që pasuria e tyre nuk është e justifikuar apo nuk është e palishme, atëherë do të jenë absolutisht subjekt të procedurave që do ndjeki strukturat bashkë me strukturat dhe institucionet e prokurorisë. Pasi ka skeptik, ka nga ata të cilët mundet të aludojnë për elemente të ndryshëm, është padyshim e kuptueshme të ketë skepticizëm në disa elemente të rinj që përfshihen në këtë ligj, por nga ana tjetër duhet kuptojmë që bëhet fjalë për subjekte jo selektiv, por vetëm ato që parashikon ligji, dhe janë masa të cilat pavarësisht kryhen si veprime paraprake nga policia, gjithmonë apo nga struktura speciale që është OFL-ja, gjithmonë do të jenë nëpërmjet kërkesës së prokurorit të spakut dhe të vendosur me vendim gjykate. Pra nuk do të ketë veprime arbitrare që kryhen nga policia. Jo, do të jenë të gjitha strukturat bashk për të zbatuar masat e parashikuar në këtë ligj. Gjithsesi, përsëri, do t'ju them gjithë oponencën e deri tanishme të paktën për ligjin, është që ky është një strukturë paralele. Përmes këtij ligji keni arritur të dubloni spakun. Në mos ta dubloni, do të keni dieni për gjithçka që bëhet, sepse me anë të këtij ligji ju keni të drejtë të hyni tek njerëzit që kanë precedent kriminal, që kanë të dhëna, për të qenë korrekte duhet lexoj objektin e ligjit. Ky akt normativ përcakton masat parandaluese me karakter të përkohshëm në kuadër të forcimit të luftës ndaj organizatave dhe grupeve të strukturuar kriminale, organizatave terroriste, bandave të armatosura, individëve të përfshirë në krime të rënda, si dhe procedurat, kompetencat e kriteret për zbatimin e këtyre masave ndaj subjekteve të këtij akti normativ. De facto, do të keni në dorë gjithë të dhënat e një fushë apo fushë ekspertize të spakut, normalisht, ndoshta edhe të BKH-s nesër. Pra, shihet si një mënyrë që qeveria
dhe kryeministri përmes ministrit të brendshëm të ketë në dorë të gjithë database-in e kësaj situate dhe të ndikojë aq sa mundet. Kuptojmë që këto janë masa parandaluese dhe rolin parandalus policia ka dhe sot. Por nëpërmjet këtij akti normativ i jepen disa instrumenta më specifik për ta bërë më të efektshme luftën kundër krimit organizuar dhe këtyre subjekteve kriminal. Por duhet kuptojmë, nuk është një ligj i cili parashikon vetëm kompetenca për policinë. Policia nuk kryen e vetme marrjen e masave, si pasurore dhe atyre me karakter personal. Por do t'jenë pikërisht nëpërmjet kërkesës që i drejtohet prokurorit posaçëm të SPAK-ut, ashtu edhe që do të vendoset nga gjykata e posaçme. Dhe duhet kuptojmë dhe një aspekt tjetër. Policia kryen gjurmim, kryen identifikim të rasteve të cilat kanë problematika të tilla. Ju asil gjykatës, gjykata i sekuestron, mbaroi. Kur ka pasuri të pajustifikuar. Dhe në momentin që evidenton një rast kur subjekti nuk e vërteton dot pasurinë e tij, atëherë i drejtohet prokurorit për t'i kërkuar sekuestrimin e kësaj pasurie. Prokurori është i detyruar ta shqyrtojë kërkesën, mund edhe ta kthejë mbrapsh nëse është e pa justifikuar dhe nuk ka një dyshim të arsyeshëm edhe për këto subjekte të cilat ka një rrezikshmëri, ka një indicie të cilët janë të përfshirë në grupe apo organizata kriminale apo veprimtari kriminale, dhe atëherë prokurori në momentin që bindet ja drejton gjykatës së posaçme, gjykatës kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Dhe më pas gjykata vendos mbi sekuestrimin apo jo të kësaj pasurie. Pra, SPAK-u e ka këtë qëllim, pse duhet dhe Anti-KÇK-ja? Shumë mirë dhe prokurori shkonte një dhënë dhe vazhdon. Nuk ka asnjë mbivendosje me veprimtarinë që kryen SPAK-u, sepse SPAK-u ka procesin hetimor, ndërsa në rastin konkret policia kryen vetëm masat parandaluese, pra duke i dhënë rolin që ajo ka në fakt, parandalimin e kryerjes së veprave penale. Dhe këtu do të jetë ajo pikërisht ku do të veprojë policia. Dhe nuk ka lidhje me rastet kur ka një proces penal. Dhe madje ligji e parashikon ku thuhet se nëse një subjekt ka një masë personale, një masë sigurimit, vendosur nga gjykata, masa personale paraprake e vendosur nga policia apo e kërkuar nga policia, nga OFL-ja, do të pezullohet. E njëjta gjë për pasurinë. Pra nuk mbivendoset në asnjë moment karakteri i kompetencës lëndore të prokurorisë posaçme me veprimet paraprake parandaluese që do të kryej policia. Padyshim do të jenë bashkë se do të ishte e pamundur që po të ishte vetëm. Që qeveria do të ketë akses në punën e SPAK-ut. Qeveria ka akses vetëm në ato raste kur gjurmon, identifikon për të parandaluar ndodhjen e veprave kriminale me rrezikshmëri të lartë. Nuk ka lidhje me veprimtarinë e SPAK-ut. SPAK-u hetimin e ka tërësisht të ndarë nga masa parandaluese. Apo do të jetë në dorën e qeverisë? Gjithçka. Edhe Ose do të ndikohet nga qeveria. Edhe ligji parashikon që vetëm për zbatimin e këtyre masave, dhe theksoj dhe njerë, janë parandaluese, nuk ka lidhje me procesin e hetimit, nuk ka lidhje me veprimtarinë që kryen SPAK-u që e ka të parashikuar në kodin procedurës penale. Lidhet vetëm me faktin e parandalimit. Dhe pikërisht për këtë arsye është ngritur dhe një komitet i cili drejtohet nga ministri i brendshëm, por në përbërje ka dhe drejtuesin e prokurorisë posaçme, ka dhe prokurorin e përgjithshëm, ka dhe gjithësër përfaqësuesisht të institucioneve ligjzbatuese. Se nuk e lini SPAK-un të punoj, thonë kritikët. Spak-u të bëj punë e vetë, qeveria të bëj punë e saj, s'ka pse fare të kenë lidhje me njëra tjetrën. A duam një gjyqësor të pavarur? Gjyqësori është tërësisht i pavarur. Spak-u është tërësisht i pavarur. Duke shkëmbyer informacion. Sot këto struktura do të ndihmojnë SPAK-un duke i çuar më shumë informacion dhe duke i dhënë dosjet gati për ato subjekte kriminal të cilët nuk dikton qeveria dhe që mund të jenë në mënyrë selektive. Nuk i dikton qeveria, i dikton policia e shtetit, e cila i ka diktuar dhe më përpara, por sot e cila merr rrogën nga qeveria. Por sot më përpara, edhe sot policia, përpara se të hynte ky ligj në fuqi, policia kryente të njëjtin rol parandalues, por sot u jepet një mundësi që nëse ata identifikojnë, të kenë mundësi të kërkojnë prokurorisë që t'ja sekuestrojë pasurinë këtyre subjekteve. Dhe duke qenë se kjo është vetëm një vit, është pikërisht në vitin e fundit që zoti Rama ndoshta është kryeministër dhe bëhet selektive krejtësisht pastron territorin. Kjo lidhet vetëm me periudhën tranzitore në të cilën ndodhemi dhe në momentin që Byroja Kombëtare e Hetimit dhe prandaj është lënë për një vit, do të ngrihet, do të jetë pikërisht kjo strukturë e re
Byroja Kombëtare e Hetimit, e cila do të marrë funksionet edhe të kryej pikërisht funksionet që i ka diktuar ligji për luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Por nuk ka lidhje fare me vitin para vitit elektoral dhe nuk ka lidhje me selektivitetin. Ka të bëjë vetëm me dhënien e disa mekanizmave ku të gjitha strukturat që janë bashk ta çojnë në nivel tjetër krimin organizuar, luftën kundër krimit të organizuar. Dakor. Tani do të doja të t'ju jepja opinionet politike, në fakt, të përfaqësuesve të opozitës. Enkelida Libeja i thot, Partia Demokratike vën dyshim kushtetueshmërinë e paketës Anti-KÇK asnjë surprizë. Krimin e kanë mjet politik, përkundrazi e kanë ushqyer dhe janë ushqyer prej tij, thot zoti Alibeja, ndërsa për Lulzim Bashën, kryeministri është mishërimi më i qartë i nismës kap çat kapësh. Rama ka frikë nga hija e vet, është tmerruar nga ligjet e veta, i rrethuar nga kriminale mafioz. Ai vazhdon t'i mbrojë ata me gjithçka në dorë. Edi Rama gënjen sa herë që hap gojën, pretendon se po lufton krimin, kur në fakt mishërimi më i qartë i KÇK-s është qeveria e tij. Unë nuk dua të bëj asnjë koment mbi deklarata që përdoren thjesht për retorikë politike. Në çdo rast, çdo lloj reforme, çdo lloj ligji është kundërshtuar nga këto subjekte. Nuk kam absolutisht asnjë dëshirë për të komentuar asgjë në cilën kanë thënë për qeverinë apo për kryeministrin apo dhe për vetë paketën Anti-KÇK. E gjithë paketa të cilën e kemi gjithashtu referuar, prezentuar dhe më përpara, që do jetë me 2 pjesë, kemi ligjin special që do jetë pikërisht për masat që merren me për krimin organizuar dhe pjesa tjetër që ka lidhje me masat që do të merren ndaj prokurorëve dhe gjyqtarëve, ku nuk do jetë qeveria, do të jenë organet e sistemit drejtësisë, ashtu siç kemi tentuar në të dyja rastet të ruajmë balancat edhe për pavarësinë e sistemit drejtësisë, por njëkohësisht që dhe qeveria me strukturat e saj të bëjë detyrat dhe të marrë përgjegjësinë për sa i përket luftës kundër krimit të organizuar. Nëse deri sot kemi pasur disa vështirësi, kanë qenë pikërisht pasi ka pasur disa hapësira ligjore dhe lidhur sidomos me sekuestrimin e pasurive të palishme. Dhe sot ka një organizim më tërësor të gjitha strukturave, duke ngritur edhe nivelin e koordinimit ndërmjet institucioneve ligjbatuese. Dakor, ngritja e institucioneve të reja drejtësisë, u ngrit SPAK, u pritet BKH-ja, ka një krizë për prokurorë dhe gjyqtarë, se ndoshta nuk e prisnit që vettingu të kishte kaq shumë rrëzime. Si po ecën, si e shihni në optikën tuaj, kur mund të ngrihet BKH-ja, ky vit si do të jetë për sa i përket reformës drejtësisë institucioneve të reja? Unë kam bindjen që viti 2020 do jetë viti më i rëndësishëm për kulmimin e zbatimit të reformës në drejtësi. Tashmë institucionet e reja janë ngritur, presim padyshim Byron Kombëtare të Hetimit, funksionimin e plot të inspektorit lartë drejtësisë, të cilët do të japin me të gjithë quorumin e institucioneve të reja të drejtësisë, do të japin mundësinë që të shikojmë efektet e reformës në drejtësi, efektet e sistemit të ri të drejtësisë. Dhe njëkohësisht, ajo çfarë është shumë e rëndësishme për ne, është përfundimi i procesit të plotësimit të vakancave në gjykatë kushtetuese dhe fillimi i funksionimit të gjykatës së lartë, duke u plotësuar vakancat si jashtë sistemit dhe brenda sistemit. Unë besoj që të gjitha institucionet e lartë të drejtësisë, sidomos këshillat, mbas një viti pune edhe vlerësimi, do të kenë tashmë mundësinë që të kenë një rol më proaktiv. Jo vetëm në plotësimin, ashtu siç thash, të vakancave të këtyre institucioneve të reja, por njëkohësisht edhe në evidentimin, në ndëshkimin e të gjitha rasteve ku ka palishmëri apo janë në subjektet të cilat, gjyqtarë prokuror, të cilat veprojnë në kundërshtim me ligjin. Dhe kjo do të ishte përgjigjja më e mirë dhe besoj që rezultatet e këtij viti do të jenë shumë domethënëse dhe do të arrijnë në pikën kulmore për sa i përket të zbatimit të reformës në drejtësi. Do të ketë emra të fortë dhe goditje të forta për ndaj krimit të organizuar? Fakti që merren këto masa të jashtëzakonshme, të përkohshme, janë pikërisht për të përgjigjur në një luftë më tashpër dhe do të ketë rezultat konkret, emra, grupe kriminale, gazetarët i mërmërisin në për studio si po ndodh? Sot dëgjuam rastin e parë, jam e bindur që jeni njohur dhe ju publikisht.
ku pa dyshim jam e bindur që edhe strukturat e ngritura tashmë nga në Policinë e Shtetit, Ministrinë e Brendshme, do të kenë mundësinë të veprojnë me grupe të struktura kriminale të cilët mund të jenë përmendur në studio të ndryshme, por nga ana tjetër edhe që të jenë ta bëjnë më të efektshme pikërisht rezultatet që ne presim nga zbatimi i këtij ligji. Kanë kaluar, keni firmosur urdhra të rëndësishëm për eksponent të krimit organizuar këtu apo për letër porosi për njerëz që janë jashtë vendit? Keni shkëmbime të kësaj natyre për shkëmbime informacione? Kjo është punë e përditshme, zonja Milori. Kjo është punë e përditshme në të gjitha dokumentacionin që Ministri i Drejtësisë ka në kompetencë për të vlerësuar apo për të disponuar apo dhe për të dërguar, janë subjekte të cilat do të kemi ndonjë emër të madh, do të kemi ndonjë ngjarje të rëndësishme këto kohë? Tash ti besoj që këto nuk janë, të paktën unë gjatë gjithë këtyre 2 vite gjysmë nuk kam preferuar asnjëherë që t'i bëj publike në studio emrat e subjektive të caktuar, pasi për mua janë absolutisht të parëndësishëm në emra, e rëndësishme janë faktet dhe e rëndësishme është procedura. Do të kemi pra goditje, do të ketë rezultate konkrete tani afër? Çfarë lidhet me përgjegjësinë e Ministrit të Drejtësisë në pjesën e ekstradimeve apo marrëdhënieve jurisdiksionale është një aspekt tjetër. Çfarë lidhet me pjesën e ligjit special, ligjit posaçëm, padyshim është dhënë edhe sot në deklarata, por edhe dje në konferencën organizuar nga Ministri i Brendshëm së bashku me Kryeministrin, ku do të ketë goditje të përqendruar sidomos tek subjektet më të rrezikshme kriminale. Që operojnë në vend edhe jashtë? Vetë ligji parashikon të dyja subjektet. Edhe ata të cilët janë që veprojnë dhe kanë bashkëpunim me grupe strukturuar kriminale jashtë, por dhe ata të cilët e shtrinë aktivitetin vetëm brenda. Dakord. Amnistia. Ju keni bërë një amnisti dhe unë në fundvitin e kaluar kam patur një vizitë tek burgu i grave në Tiranë, ishin shumë të lumtura në fakt zonja që vuanin dënimin aty brenda, sepse prisnin amnistin, amnistia doli më në fund. Ju keni punuar për këtë amnisti, u miratua. Do të doja dija ju vetë si ndjeni, cilat kanë qenë rezultatet dhe a do të shikoni mundësinë që këta njerëz kur dalin nga institucionet të kenë mundësinë që të rehabilitohen më tej me gjetje pune, me bashkime familjare, apo si është strategjia për mëtej? Fokusi kryesor i kësaj amnistie kanë qenë gratë dhe të miturit, dhe pavarësisht se shpeshherë është përdorur dhe fakti që po bëni diskriminim, për mua një diskriminim pozitiv për këto 2 kategori është më së nevojshëm. Edhe në politikat të tilla të cilat parashikohen nga amnistit. Dhe aktualisht unë absolutisht jam e kënaqur që pas miratimit përfitojnë nga amnistia të gjitha gratë dhe të gjithë të miturit e dënuar, me vendim formës prerë deri në dhjetor të 2019-s, ku gjysma prej tyre lirohet, si për gratë dhe për të miturit, dhe pjesa tjetër përfitojnë ndryshe nga herët e tjera uljen me 1/3 e dënimit të mbetur. Pra të gjithë subjektet gra dhe të mitur përfitojnë nga kjo amnisti. Padyshim, për ato gra të cilat do të lënë qelin, apo për ata të mitur të cilët do të largohen nga Instituti Kavajës, ne po përgatisim praktikat për secilin individ me qëllim që të kemi mundësinë t'i ndihmojmë, jo vetëm për një punësim, por njëkohësisht edhe për të gjetur mundësinë e një strehimi, sidomos për ato gra të cilat janë të braktisura nga familja, por dhe për t'ju ofruar njëkohësisht një ndihmë ligjore të gjitha atyre grave që kanë pasur vështirësi edhe për t'u takuar me fëmijët, apo dhe për faktin që ju është hequr kujdestaria e fëmijëve, sidomos nga familjet e bashkëshortëve apo ish-bashkëshortëve. Dhe besoj që kjo ka qenë ndër aspektet më të rëndësishme që unë jam fokusuar edhe në ofrimin e ndihmës së tyre edhe pasi të dalin nga institucioni, pavarësisht se gjatë kohës që kanë qëndruar në institucion, unë kam tentuar që së bashku me stafin dhe ekipin e Drejtorisë Përgjithshme të Burgjeve të kemi mundësinë t'ju dërgojmë, t'ju çonin fëmijët në institucion, qoftë edhe për të çmallur pak minuta. Dhe tani besoj fillon një betejë, janë dhe betejë ligjore, por që nuk kanë ndjeshmëri më pozitive se sa kur shikon nënën, pavarësisht se për çfarë është dënuar, çfarë ka kryer, çfarë gabimi ka bërë në jetë, me fëmijët e saj, dhe që t'i jepet e drejta edhe kujdestarisë. Dhe unë besoj që ky do të ishte kënaqësia më e madhe që unë do të merrja nga ky projekt i filluar shumë herët.
Pyetja e fundit është, ditën e hënë fakt në parlament, pam që pati një moment edhe u interpretuan nga gazetarët që zoti Rama ngriti tonet me ministren e kulturës, ju ishit aty pranë, çfarë ndodhi në parlament hënën? Pati zoti Rama një lloj kështu ngritje toni, kryeministri me ju? Jo, nuk ishte asnjë lloj karakteri të tillë biseda që ne zhvilluam. Ndonjëherë edhe ne duke qenë përballë me orë të tëra në kuvend, në seancë, harrojmë dhe që jemi përballë kamerave, por absolutisht ishte një bisedë, një diskutim absolutisht normal për cilën ne zakonisht veprojmë në këtë mënyrë, jo vetëm me kryeministrin, por edhe me anëtarët kabinetit qeveritar. Është autoritar Rama se kur flet me zonjën Ajdarin parlament krijon këtë iden. Si është në mbledhje me dyert mbyllura? Vazhdon, është ashtu në temperament apo punohet me të? Unë do doja të thoja lidhur me eksperiencën time, është një kryeministër i cili padyshim kërkon dhe ka pritshmëri të larta nga ministrat dhe anëtarët e kabinetit qeveritar, por nga ana tjetër është një njeri i cili jo vetëm të dëgjon, por dhe të respekton për mendimin që ke. Dhe unë të paktën kështu e kam parë gjithë eksperiencën gjatë 2 vite gjysmë si ministre në kabinetin e tij qeveritar. Zonja Gjonaj, ju falenderoj shumë për gjithë informacionet që ndatë në studion tonë. Jeni gjithmonë e mirëpritur, faleminderit. Faleminderit.